Ajo është 71 vjeç dhe prej muaj shlëviz në përrrugët e Tiranës për të mbledhur fondet e saj për të realizuar një ndërhyrje të specializuar kirurgjikale në këmbë. Ky është fati i trishti i Sanie Gjonajt, e cila çdo ditë rend rrugëve të kryeqytetit të mbipopulluar së bashku me bashkëshortin e saj, ulur në një karrocë invalidesh me një pankartë në duar ku apelon qytetarëve ta ndihmojnë për të kontribuar sado pak për të shpëtuar asaj jetën. Rasti i tillë është publikuar mbrëmjen e djeshme në emision Natë me Xhaxhiun në News 24. Kërkojnë ndihmë nga shteti, më kanë lënë rrugët, nuk më bën aperim komën, më ka hik, më ka fy komba, më ka hik legeni, më ka fy. Kam një thyrje të një dhimbje të tmerrshme trupi. Pse nuk ju pranojnë? Ka një arsye, dikush ka dhënë një arsye për që je i ftofur, je ke marr plavit, je i ftofur nga mëshkëritë dhe nuk të bëjnë dot aperim. Ndërsa i shoqi Ismaili ka rrëfyer edhe vuajtjet e çiftit për të gjetur rrugën e sigurimit të fondeve për operacionin, por pa rezultate deri më tani. Mesazh kryeminist kryeministit Sali Berishës dha urdhë që të bëhet operacion urgjent. E çuam në spital, spitali civil ato që Usharaku. Usharaku nuk e mori përsipër. Je ftofri ka thënë sa më mushkë, shko ku dush nëse të bëj. Me njëherë pas publikimit të rastit, erdhi dhe sinjali i parë i ndihmës për 71 vjeçaren. Mësohet se Spitali Gjerman ka ofruar ndihmën e tij për të parë nga afër rastin e zonjës Sanie, nëse do të jetë mundur apo jo ndërhyrja kirurgjikale.